Miqtra do ngjallja kryemisërisht me Atilia Maznikun, me klerikun e kryepiskopatës, me cilin vijojmë të flasim për mësimet e kishës ortodokse, katekizmi I Krishterë Orthodhoks. Në emisionin e kaluar ne folëm për javën e Madhe dhe Shenjtë, nisëm me ditën e parë të kësaj jave që është e hëna e Madhe dhe Shenjtë, ndërsa sot do të ndalemi të flasim për ditën e dytë, pra dita e dytë që është dita e martë, pra për të martën e Madhe dhe Shenjtë. Ku tema qendrore e kësaj dite është pikërisht parabolia e 10 bigjireshave. Atilia, atëherë cili është kuptimi I kësaj dite? Pra kaluam ditën e parë të hënën e Madhe dhe Shenjtë, ku kujtuam Josifin e drejtë, ku lexuam edhe pjesën e Ungjillit ku tregohet për pemën e fikut, e cila nuk shëton fryte. Sot na vjen pra të martën kisha Shenjtë ka vënë si temë qendrore parabolinë e 10 bigjireshave. Kuptimi dhe rëndësia e kësaj dite. Po, Atilia. Siç e thatë edhe ju vetë Grigori, që të martën si temë ose si mesazh kryesor janë parabolia 10 virgjëreshave. Le të ndalojmë pak te ky fragment, me që është shumë le të themi prezantuese, shumë përfaqësuese, domethënë, pastaj të ndalojmë edhe këto disa gjëra të tjera të vogla që duhet që t'i themi për sa I përket ditës së sotshme. Që ta japim komplet si panoramë se çfarë kisha ka dashur të jap çfarë mesazhi ka dashur të jap pikërisht ditën e martë të madhe të javës madhe. Dhe thot mbretëria e qiejve thot Zoti Krishtot do të ngjaj, do të shëmbullej me 10 virgjëresha thot, të cilat morën llambat e tyre dhe dolën për të pritur dhëndri. Le të themi bëjmë një parantezë, bëjmë një hyrje atë Grigori. Pse Zoti përdor këtë lloj parabolie për këtë të virgjëreshave? Sepse në atë kohë në Izrael ishte një traditë që para se të vinte dhëndri që të merrte nusen, do t'i dilin përpara 10 virgjëresha. Kjo është tradita. Pra vajza që ishin gati për të martuar. Dhe e para që le të themi I dilte përpara dhëndrit, pra pikasi po vinte dhënë, nxitonte më shpejt nga tjerë, domthonë ishte ajo që le të themi hapi rruga e radhës domthonë për të martuar. Pra ishte e denjë, pra ishte gati për të martuar mbas shoqjes së saj që ishte nuse tashmë. Kjo është prandaj Zoti e përdor këtë si paravoli për të thënë që duhet të jemi vazhdimisht gati për të denjësuar pra për mbretërinë e Perëndis, sepse asnjëri nga ne nuk di se kur vjen ora e vdekjes, në cilën ne do përballemi me Zotin, do përballemi me gjykimin e Zotit, nëse kemi ruajtur ose jo porositë e Zotit dhe cila është pritshmëria e Zotit për çdo besimtar. Dhe thotë që ishin 10 virgjëresha që dolën për të pritur dhëndrin. 5 prej këtyre thotë ungjilli ishin të mençura dhe 5 ishin të marra thotë. Dhe thotë të marra thotë, të mençura thotë kishin marrë vaj me vete, kurse të marrat nuk kishin marrë vaj me vete, pra vaj rezervë që do t'i duhej për të rindezur llambat e tyre, thot. Dhe me qenë se dhëndri vonoi, thot, I zurit të gjitha gjumi, thot, dhe po flinin. Dhe në mes të natës u dëgjua një klithme, ja se ku po vjen dhëndri, dilni për para që ta prisni. Atëherë të gjithë virgjëreshat u ngritën dhe filluan të përgatisin llambat. Ato që ishin të mençura, nxorë nga vaj rezerv, I rindezën lambat e tyre, të cilat ishin fikur, dhe u bën gati që I dalin para dhëndrit. Dërsa ato të marrat, s'kishin marrë vaj rezerv, thot. Dhe I kërkuan ndim të menqura, I than, në jepni pak vaj, thot, që të ndezën dhe një lambat nore. Jo, I than, se po të japin juve, do mbetim edhe vetë pa gjë. Dhe shkoni, thot, tek ata që shesin, dhe ndërkoj që të marrat, shkuan që të marrin vaj tek ata që shesin, erdi dhëndri dhe vetëm të menqurat, pesë pra të mençurat hyn brenda dhe filloi dasma, filloi gostia, filloi festa. Kur I vjen radha thotë që të vinë të marra thotë, mbasi kishin marrë vaj thotë. Dhe trokitën në portot I thotë, o Zot, hap na derën thotë. Por ju përgjej dhe u tha, me të vërtetë po ju them që nuk ju njoh. Pra vigjelloni se nuk dini as ditën as orën në cilën vjen I biri njeriu. Pra duhet të kuptojmë diçka që ky paraveli flet edhe për ardhin e dytë të Zotit, ku të gjithë njerëzit do paraqiten përpara Zotit, të japin llogari përpara gjykatorës së drejtë të Zotit, do japin llogari se si e kanë jetuar jetën e tyre. Dhe bëhet fjalë dhe për momentin kur një shpirti I njeriu largohet nga trupi, pra kur njeriu vdes, sepse ky është gjyqi I parë. Është gjyqi I vogël, por është gjyqi I parë.
me cilin e përballet shpirti sapo largohet nga trupi me gjykatorin e Perëndis. Sepse qysh në këtë moment njeriu e ka tashmë të qartë panoramën se ku do shkojë ai shpirt. Do shkojë në mbretërinë e Perëndis, nëse e ka dëshiruar ose jo dhe ka punuar për këtë ditë, ose nëse do shkojë në mbretërinë e errësirës, në vendin ku është Satanaj dhe shërbëtorët e tij. Pra kjo është një parabolë shumë e bukur atë Grigori dhe prandaj këndohet edhe në javën e madhe që tani I fton besimtarët rrini zgjuar. Siç ishte tek përleshorja e dhëndit, ë? I thotë, ja se ku vjen dhëndri në mes të natës, thotë, luma njëri të cilin do të gjejë zgjuar, thotë, më njëra I njëri që do të gjejë mendje fjetër. Pra, pritshmëria e Zotit nga të gjithë neve besimtarët është që të jemi gjithmonë gati. Asnjëherë ne nuk e dim kur do të ndodhi momenti I largimit të shpirit tonë nga trupi, pra kur do ndodh vdekja, dhe asnjëherë asnjë njeri në asnjë vend shkrimit të Shenjtë nuk thuhet kur do bëhet ardhja e dytë e Zotit, e cila nuk do të jetë tashmë si shpëtimtar, por si gjykatës I drejtë dhe pandshëm. Pra, ne të shikojmë tani, ti marrim në analizë të 10 virgjëreshat. Dhe që në fillim Zoti thot, I klasifikon dhe I thot 5 të mençura dhe 5 të marra. Por ishin të tëra virgjëreshat. Çfarë do të thotë atë Grigori? Që ato ishin të pastra, ishin të lira, nuk njeh në një njollë tek ato. Ha, ishin të pastra, ishin virgjëresha. Por I diferencon thot, 5 ishin të mençura, 5 ishin të marra. Pse ishin të mençura ato? Sepse kishin marr vaj rezervë. Pra që kandili, si kemi thënë dhe erë tjera, kemi folur për kandilin, kandili është simbol I besës. Që të funksionoj kandili, pra të prodhoj dritë, ka tre element për bënda. Ka vajnë, që janë veprat, ka tapën, që është besimi, ka lëmosha, lutje dhe agjërimi, që kemi thënë tre komponente për bërës të besimit. Lëmosha është vaj, është agjërimi, është tapa, është fitili, është lutja, e cila ndes atë fitilin që na jep dritë dhe na ndriçon. Pra që të funksionojë kandili që na japi dritë, duhet patjetër të jenë të tre komponentët e besimit. Pra I krishteri duhet të ketë I pajisur vazhdimisht gjatë gjithë jetës vet të kultivojë të tre këto elementë të besimit, të cilat do ta bëjnë atë të përgatitet vazhdimisht dhe të jetë I denjë kur të vi ora e përballjes me dhëndrin hyjnor me Krishtin, që është dhëndri I kishës. Kur të vi në ardhën e ti të dytë, të jemi gati për të përballur me atë dhe me gjyqin e ti. Të marra, të mençura thamë, që kishin marrë vaj rezervë me vete, kurse të marra nuk kishin marrë. Pra, vërtet ishin të virgjera, vërtet ishin të pasura, po nuk ishin kujdesur që të merrnin vaj rezervë, pra të bënin veprat që kërkon Zoti nga çdo besimtar, veprat e besimit. Se njeriu mund thotë që besoi tek Perëndia, por nëse këtë besim nuk e shoqërojnë veprat, veprat e bamirësisë, veprat e lëmoshës, të lutjes, të agjërimit, atëherë bie që ky është një besim fals, një besim I kot, siç na thotë Shenjakovi, që besimi pa vepra është I kot dhe I pavlerë. Kështu pra Zoti pret nga njerëzit vazhdimisht që t'japin frutet e besimit të tyre. Dhe thot aty, thot, që në mes të natës, thot, kur ato I kishe zënë të gjitha gjumi, pra, kush është mesajë? Mesajë është që të gjithë do kalojnë nga vdekja, atë Grigori. Edhe të drejtët, edhe të padrejtët, dhe të mirët, edhe të qindë, edhe të besimtartë, edhe të pabesët. Dhe, thot, atër kur dëgjua, ja se ku vjen dhëndri, dilni dhe e prisni, është momenti ku shpirti tani do paraqitet për para Zotit dhe do t'japi llogari. Dhe të marrat ishin të denjë dhe direkt hynë në mbretërinë e Zotit. Të marrat u përpoqën që të shkojnë të marrin, thot, por ishte tepër vonë për ta bërë këtë veprim. Pra, mesazhi kush është? Sa jemi gjallë të jetë do t'i bëjmë këto gjëra, se po shkuam në jetën tjetër, s'kemi mundësi të bëjmë dhe të ndryshojmë asnjë lloj gjëje, asnjë lloj statusi. Ajo pikërisht që ndodhi me parabolën që thot Zoti të pasanikut edhe të Llazarit. Momentin që ata u larguan për një të tjetër, pasaniku shkoj në ferë dhe vuan të digjin në flak të ferit, nërsa I varfri Lazar dhe I bekuar, shkoj në gjitë Abrami dhe gëzoj në lumturin e përjetëshme. Dhe kur donte pasta I pasuri të pendoj të I korrigjon dhe gjërat, ishte e pamundur. E pamundur për të, por e pamundur për të ndimuar dhe ata që jetojnë akoma në këtë botë që të vinë në vete, sepse gjërat
momentin që ndodh pra ajo që ne shkojmë në botën tjetër, ne nuk mund të rikuperojmë dot gjërat as tonat, as marrëdhëniet që kemi me njerëzit e tjerë. Pra ato që duhet i bëjmë për së gjallë, duhet i bëjmë për së gjallë. Në botën tjetër jemi komplet në mëshirën e Zotit. Dhe kështu pra ndodh pra me të gjithë ata njerëz që nuk janë të vëmendshëm, nuk janë të kujdesshëm që për sa kohë janë gjallë në këtë jetë të përpiqen për shpëtimin e shpirtrave tuaj. Kjo është thirrja që na bën Zoti me anë të kësaj paravolie, me paravolinë e 10 virgjëresh. Dhe aq më tepër kur kjo thuhet në javën e madhe, në momentin që neve do shkojmë çfarë? Të marrim pjesë në pësimin shpëtimtar të Zotit tonë Jezu Krisht, në kryqëzimin e tij, në varrimin e tij dhe në ngjalljen e tij të treditshme. Nuk mund besimtarin, qofse se përgatit shpirtin, nuk e përjeton dot atë Grigori. Qofse s'kalon sepse rruga e për tek ngjallja kalon nëpërmjet Golgothas. Nëse jeta jon nuk kthehet në një imitim të vazhdueshëm të Zotit tonë Jezu Krisht, siç ai i tha dhe i bëri të gjitha gjërat deri në fundin e fundit që tha gjithçka u krye dhe dorëzoi shpirtin e tij tek Ati, kështu dhe jeta jon duhet të jetë një dorëzim i plot i vazhdueshëm tek vullneti i Atit. Edhe kur kjo na prodhon kryq dhe martirizim. Të jemi imitues të Zotit Krisht deri në fund. Atëherë do të mund të përjetojmë ngjalljen e lavdishme. Pra do përjetojmë shpirtërisht në këtë jetë, po kur shkojmë në jetën tjetër do të jetojmë në dritën e ngjalljes bashkë me Zotin Krisht, shënmërinë, shenjtorët edhe ëngjët e bekuar. Atilia, ka diçka tjetër që mund të ndalemi tek kjo ditë? Ajo çfarë duhet të thosha unë, të cilën ne gjem tek fragmenti ungjillit që këndohet në mëngjezore, është që shikojmë që vazhdimisht farisejt e provokonin Zotin Krisht. Domethënë gjatë gjithë 3 vjetë e gjysmë të veprimtarisë së tij të predikimit të ungjillit, ata jo vetëm që nuk e pranuan mesazhin e mbretërisë, jo vetëm që nuk e pranuan atë si Mesia dhe si shpëtimtar, po ata akumuluan një urrëtie. Nuk donin absolutisht me gjithë sa i të rishte vëmendjen dhe i qortonte për hipokrizinë e jetës syre, që e kishin jetën vetëm në sipërfaqe, po jo në brendi, edhe për shpirtëshmërinë, edhe lutjen, edhe veprat që i bënin i kishin të gjitha hipokrite, jo vetëm që nuk vunë mend, e jo vetëm që nuk penduan, por u bën armiq të Zotit Krisht dhe gjenin momentin dhe madje edhe duke e provokuar që ta fusin gjoja ta kampin në faj dhe ta kishin një arsye për ta arrestuar, për ta torturuar, madje edhe për ta vrarë, për ta dënuar me vdekje. Dhe shikojmë për shkak të përshtypjes që ata vazhdimisht ku e provokojnë, në ca pyetje tepër të djallëzuar. Tensioni ishte shtuar në këtë jashtëzakonisht. Pikërisht sa më shumë që afrohemi datës së ditës së hyrjes në Jeruzalem të Zotit Krisht dhe të posimit të tij shpëtimtar, shikojmë që acarimi shtohet dhe ngjarje zhvillohen pikërisht në Jude, jo në Galile, po në Jude, aty ku është vatra e judaizmit, aty ku është përplasje më e madhe me priftërinjt, me levitët, me skribët, me farisejt, me saducejt që ishin paria, si them aristokracia dhe intelektuale dhe shpirtërore dhe qeverisëse e popullit të Jude të asaj kohe, të izraelitëve të asaj kohe. Për shkak një pyetje provokuese që është një predikim edhe sot e kësaj dite. Qasja e një besimtari, qasja e saktë dhe vërtet e një besimtari me pushtetin e kësaj bote. Dhe ata që ta gjenin faj për shkak e pyesin, si mendon ti mësuesi, se ne dim që ti je njëri i drejtë, a duhet t'i japim taksën Qezarit? Më? Që ata prisin tashi që ky të tregojë një jude i vërtet, thoshte që Qezari është pushtus, nuk i takon të japim taks. Ne jemi judej, ne japim taks vetëm Zotit. Apo jo? Dhe Zoti Krisht i thot, pse më provokoni, i thot. Ma jepni një monedhë, i thot këtu. Çfarë fytyre ka monedha? Fytyrën e Qezarit, i thot. E pra, i thot Zoti Krisht, jepini Qezarit, çfarë janë të Qezarit. Pra gjërat materialit të kësaj bote, jepini atij që i kërkon këto gjëra materialit të kësaj bote. Dhe jepini Perëndis, çfarë janë Perëndis. Pra Perëndia nuk kërkon paran, Perëndia kërkon shpirtin, anën shpirtërore. Për këtë përpiqeni pra, që të jeni në një marrëdhënie të drejtë me Perëndin. Ky është mesazhi që jep edhe besimtarëve të brezit tonë edhe të gjithë korave, që të kemi qasjen e dur me Zotin, pra pa i ngarkuar, pa i ngatruar asnjëherë raportet që kemi neve me Zotin dhe me pushtetin dhe me shtetin dhe me pushtetarët e kësaj bote. Tjetër për shkak. E pyesin dhe
dhe I thonë, cilat për shkak janë porositë më të mëdha. Tashi donin të gjenin tashi çfarë din ky për shkak që na bën si mësues për shkak, çfarë di ky për ligjin për shkak. Edhe çfarë kush është porosia më e madhe thotë ligji thotë. Porosia më e madhe është kjo thotë. Dua e Perëndin thotë, duhet të afrohen tën si veten tënde. Kto janë dy porositë më të mëdha që përfshihet I gjithë ligji dhe mësimi I profetëve. Edhe tashi Zoti Krisht tani duke parë provokimet e tyre të vazhdueshme Tani, I bën një pyetje tashti fariseve. Që juve që mendoni që I dini të gjitha, pa më tregoni pak, I bir I kujt ishte Krishti, thot. Çfarë mendoni ju, thot? I bir I kujt është, thot? Edhe ato, me sigurin dhe vetë sigurin e tyre që I karakterizonte, me krenerën e tyre, thonë, I bir I Davidit pa tjetër, sepse dihet që Mesia vjen nga pasardhja e Davidit, lind pra në Betlehem, dhe është nga rënja Davidit dhe Jeseu të atit të ti. Si që këshin thënë, profetet, profeti Isaia kryesisht. Atëherë Zoti Krishti thot, për t'i shfaqur që ai nga ana mishore ishte nga pasare Davidit, po nga ana frymës, ai është shumë më tepër se sa Davidi, ai është vetë perëndi, sepse është bir I perëndis. Dhe I thot, po mirë thot, si ka mundësi thot që ju thoni biri Davidit, ndërkohë që vetë Davidit thot, I frymzuar e quan Zot thot, dhe I thot, në psalmet e ti thot, I tha Zoti, Zoti tim, që ndronë në të djathën time, derisa t'i vënë në këmbët e tua, dhe gjithë armiqtë e tu. Në qofë se Davidi e quan Zot, si mund t'jeti biri ti? Ha? Duke e futur, prap duke dhe një mundësi që ata të kuptojnë pak, të thellojnë pak në shkrimet dhe të kuptojnë që ai nuk është thjesht një njeri I zakonshëm, po është vetë biri Perëndis I bërë njeri. Pasa I fletë për porosit dhe për hipokrizinë, e farisejnëve, I fletë vazhdimirë Zoti Krisht. Dhe I thot, ju, thot, farisejnë, thot, keni zënë fronë në Mojsiut, thot, dhe I mësoni njëzë, pretendoni që jeni juve ato katedra me vëqë dhe flisin në emërt Mojsiut, në emërt ligjit. Mos bëni këte, mos bëni këte, mos bëni këte, thot. Dhe, I thot, Zoti, thot, pra të gjitha sa ju thonë skribët e farisejnë, që kanë lidhe me ligjin, ato që ju mësojnë, dhe t'i vini në zbatim, thot. Por, mos bëni ato që bëjnë ata. Sa ata tjera thonë, e tjera bënë. Pra janë hipokritë. Me fjalë thonë që duhet zbatuar ligji, por veprat e tyre tregojnë një gjë tjetër. Tjetër, për shkak. Mirë ju, thot, Zoti thot, shkruaz e farisejnë hipokritët, se e mbyllin mbretërinë e qiellit për njerëzit, se as ju vetë nuk hyni, po nuk I lini as të tjerët të hynë, thot. Mirë ju, shkruaz e farisejnë, thot, që hani shtëpitë të veja dhe bëni lidhje gjata për gjepura dhe, prandaj do të merë një dënim më të rëndët. Mirë juve, thot, se rëtulloni detin e steren për të bërë një prozelit vetëm, pra ta merë një nga kombet e ta bëni ju de në fe, pra ta rrethprisni, dhe në basi e ktheni, thot, si, e bëni si vetët, e bëni birë ferit, dyjerë më të kej se vetën tuaj, thot. Mirë ju prijes të verber që thoni, kur betohesh për templin, nuk është gjë, kur betohesh për arin e templit, atër detyrohesh. Pa atër kush është më I lartë, templi që shenjtëron arin, apo ari që është aty brënda në templu? Pra, juve nuk adhuroni Perëndin, po adhuroni arin që është aty brenda në tempull. Dhe pra, ai që betohet thot për qiellin thot, por ai që betohet për altarin vetë, dhe përgjithsa janë mbi altar, dhe ai që betohet për tempullin vetë, pra atë që banon në tempull. Dhe ai që betohet për qiellin, betohet për fronin e Perëndis dhe Perëndin që rrin mbi fron. Mirë ju shkruaz dhe farisejnë thot, si jepni të dhjetën e mendës të marakës dhe të kimerit, thot, dhe lini më njanë gjërat që janë më të rëndët që janë gjyqi, mëshira dhe besa. Këto duhen bërë dhe ato tjerë nuk duhet lënë. O prijes të verber, thot, që shtrydhi mushkojnë dhe gëlltis një gamine, thot. Mjerë juve, thot, farisejnë hipokrit, thot, se pastroni të jashmen e kupës dhe lini të brendshmen. Farisej verber, thot, më par pastro kupën, thot, dhe pjatën për brënda, thot, pastaj shiko ato që është për jashtë, thot. Mjerë juve, thot, shkrues dhe farisejnë, thot, që u shërbeni varët të lyre me gëlqere, që duken të bukur për jashtë, për brenda e plot me eshte dhe kufoma. Kështu juve të dukeni të drejt për para njerëzve, thot, dhe për brenda jeni plot hipokrizi dhe I paudhësi. Mjerë juve, thot, se ndërtoni varët e profetit të lisin monumentet të drejtve, dhe thoni, po të rronim në ditë e etërve tanë, nuk do të mernim pjesë në vrasin e profetet. Atër dëshmoni që jeni bita tyre që kanë vrarë profetet. O gjarprinj, thot, e soj në përkash që do të shpëtoni nga dënimi I ferit. Si do t'i shpëtoni pra këtë dënimi? Sepse ata pretendonin, duke veshur këtë statusin e njëriu të drejt edhe të predikusit të fjallës ligjit përëndis,
Ata mendonin që e kishin sigurt edhe parajsën në mbretërinë e qieve dhe përpiqeshin gjoja nga dashuria që të ndihmonin dhe të tjerët, po i bënin ua bënin dhe vetes dhe tjerët të pamundur hyrën në mbretërinë e qieve. Hiqeshin si shprestar në dukje, sikur nderonin profetët, por faktikisht bënin të njëjtat vepra që bënin dhe etrit e tyre përpara profetëve. Sepse edhe etrit e tyre çfarë bën? Refuzuan predikimin e profetëve dhe në fund i vranë. Ndërsa këta, për hipokrizi, thonë, i bënin varet, i lynin më gëlqere, i zbukurojnë, thonë, ne, nuk do bënim gjërat e edrëve tanë, sepse ne, po t'ishim në atë kohë, nuk do t'i vrisnim profetet. Por, thjesht, i thotë Zoti, juve tregoni që jini bitë e edrëve tuaj dhe i para përgatit, pra që juve mos bëni ato, para paralajmërimi ishte kjo, atë Grigori, mos bëni, mos ishni dorë nga jo plan që keni bërë në mendje për të më vrarë, sepse do bëni të njëjtën gjë, do psoni të njëjtën gjë që bën etri tuaj. Dhe po të kujtojmë atë Grigorit, të mësimet që kemi thënë për profetët, sa keq u sollën Izraelitët, sa keq u sollën princat e Izraelit, sa keq u sollën priftërinjt, farisejt e saduseinjt e asaj kohe, të cilët jo vetëm që nuk e pranuan predikimin e profetëve, po u sollën jashtëzakonisht shumë keq me ta dhe në fund edhe i vranë ata. Me vdekje të tmerrshme dhe të mundimshme. Sepse ata nuk pranuan mësimin e drejt të pasur të Zotit, që shkon në kundra, si them, kundra mësimit dhe predikimit që ata bëjnë dhe përjetimit që të gabuar që ata kanë përbesim, sepse nuk janë fokusuar tek Perëndia, por tek gjërat materiale të kësaj bote. Dhe ky është një paralajmërim që bën Zoti për besimtarët, për të krishterët, për të gjithë njerëzit e të gjithë kohërave, që të kemi kujdes, mos bëjmë gabimet që bën judejnë në atë kohë, sepse kështu, me anë të kësaj gjëre, neve e mistikërisht e bëjmë që të vuajë Zotit, të pësoj kryqin, dhe jemi ata neve që e kemi vënë në kryqë Zotin me mëkatet që neve kemi bërë dhe bëjmë vazhdimisht. Atilia, unë i falenderoj shumë dhe ne do të flasim në emision në radhës, pikërisht për të mërkurën e Madhe të Shenjtë, sërish edhe këtu dy ngjarje të mëdha na vinë në qendër të kësaj dite, është lyre e këmbëve të Zotit tonë Jezu Krisht, me Miro, por gjithashtu dhe kemi dhe tradhtinë e Judës. Kështu që do të jetë vërtet sa vjen çdo ditë, vjen edhe shtohet edhe intensiteti i ngjarjeve që ndodhin në këto ditë. Mistra dy ngjallja, folim sot për javën e Madhe të Shenjtë, u ndalem tek e Marta e Madhe dhe Shenjtë. Në emisionin e radhës, u ndalem të flasim për të mërkurën e Madhe të Shenjtë. Miru dëgjofshi.